Qendra masazhi nuk është e rasti i parë, duhet ta themi. Absolutisht. Por i sati mund të jetë, Aida? Mund të jetë afro tek 100 raste. 100? Në 100 raste. Çfarë për juve? Flasim për nga 2015-a e mrapa. Wow, pa shiko, që nga 2015-a janë përhapur shumë në numër? Shumë, janë përhapur shumë në numër. Si vjen informacioni? Si vjen informacioni pak a shumë nga në policia? A hapen vetëm për këtë qëllim, apo shëndrohen gjatë rrugës? Jo, hapen vetëm për këtë qëllim. Paktën nga ato që janë arrestuar, janë hapur vetëm për këtë qëllim. Pastaj ato ndryshime gjatë rrugës janë shumë të ralla, sepse ne kemi qendra masazhe shumë të vjetra që nuk kanë ndryshuar gjatë rrugës. Kemi këto të reja që janë hapur, që janë hapur enkas për të dhënë ato shërbimet ekstra që ta. Ato shërbimet ekstra.